Një sasi tritoli është vendosur automjetit të kryetarit të rithemelimit në vaun e dejës Bernard Ndreca. Shpërthimi ka shkaktuar vetëm dëme materiale, ndërkohë që ka krijuar panik te vetë Ndreca dhe familjarët. Në kamerat e sigurisë rreth orës 12 të mesnatës shfaqen dy persona të maskuar, të cilët montojnë lëndën eksplozive në pjesën e përparme të makinës së Ndrecës. Më pas të dy largohen në fshehtësi. Sapo zbardh mëngjesi, Bernard Ndreca futet në makinë gati për të dalë nga oborri i shtëpisë, dhe sapo lëviz makina, ndodh shpërthimi i tritolit për të cilin flasin vetë pamjet. Pas ngjarjes, kryetari i rithemelimit në vaun e dejës Bernard Ndreca tha se sulmi është i mirëmenduar, ai shprehu siguri se motivet janë politike. Unë nuk kam as edhe një lloj konflikti të hapur mas edhe një. Dhe emrin kjo është e përdorur politikisht. Nuk është i vendosur mina Bernard Ndreca, po është i vendosur mina kryetarit Partisë Demokratike Dirk Voldensit. Dhe kjo dihet haptëm sepse këto janë të mirë organizum për një sulm të tillë. Në prag të fushatës, Ndreca i bën thirrje çdo krahu politik që t'i lërë presionet dhe se kërkojë nga autoritetet që të zbardhin ngjarjen sa më shpejt.